Ju po ndiqni live Wake Up në Top Channel dhe Top Albania Radio. Shkojmë tani tek titujt kryesor, si zhvim çdo mëngjes, është rituali i përmëngjesshëm për të parë titujt e fillimisht topvizchannel.tv. Shkojmë aty. Covid-19 uli rasteve si asnjëherë më parë, vetëm 4 raste të reja në 24 orët e fundit. E nisim me një lajm të mirë. I përmendi përgjimet e Dibrës plas debatin open mes Gjiknurit dhe Abilekajt. Qeveri tranzitore për zgjedhjet, Gjiknuri në Open, këtë kërkesë opozita t'ia bëj Edi Ramës nuk i takon komisionit për reformën zgjedhore. Lexojmë më tej skandalin në Fix Fare, Bashkia e Krujës shpall fituesin e tenderit para se të hapen zarfet. Me sa duket po i rikthemi dal nga dal normalitetit. Oraret e fluturimeve, Ministria e Infrastrukturës publikon kalendarin e riadësimeve ja qytetet e Europës nga mund të udhëtoni. Protestë në Kruj, banorët kërkojnë të mos përfshihen në projektet e rindërtimit pas tërmetit. Legalizimi i kanabisit, ekspertët e shikojnë me rezerva, duhet bërë shumë kujdes. 60.000 kallëzime në një vit, raporti i kryeprokurorit, paktën 7 kërkesa për përgjime në ditë gjatë 2019-s. Lajmi radhës, reforma, Partia Socialiste akuzon opozitën, dialogu në pikën 0, deklarata e PD-s, lojë e magjoracës. 37 vjeçari vret me thik fqinji në Skrapar arrestohet nga policia, ja si ndodhi ngjarja. Detajet i gjeni në brendësi, sikurse e lexoni dhe më tej emrat dhe foto. Nipi përdori banesën e dajes për kultivimin e kanabisit. Arrestohen 2 trinjt në Kuçov. Lajmet mira nga Italia, ulje drastike numrit viktimave me Covid-19 janë shifrat e 24 orëshit, ndërkohë Meta kthen ligjin për prokurimet në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë, ja arsyet. Apartamente, garazhe, makina, sekuestrohet pasuria rreth 3.700.000 euro e vëllezërve me rekorde kriminale. Dyshime për Covid-19, Albin Kurti vet izolohet dhe lehtësimet e reja që nisin hapen parukeri, dentistët e qendra tregtare shtojnë 14 zona të gjelbërta. Gjithçka gjeni tek topvizchannel.tv, më gjerësisht informacione që sapo ju sollëm. Shkojmë tani bashkë te Gazeta Shtyp. Tek Shtypi online lexojmë nis testimi i vaksinës gjermano-amerikane ja kur mund të jetë gati. Spahiu tregon se përse kanabisi mjekësor duhet kultivuar, Duka është kundër. Hapja përfundimtare e Eugena Tomini, vendimi do të merret pas datës 18 maj, ja ku do të bazohemi. Bëj seks me mua të tej gjobën, policia arrestohet për përdhunimin e një gruaje. FBI jep alarmin, Kina po tenton të vjedhë informacione për vaksinën kundër koronavirusit. Ish deputeti i Partisë Demokratike kundër kultivimit të kanabisit mjekësor ka një arsye të fortë. Lexoni më tej, por e pabesueshme. Megjithatë ndodh, miliarderët po bëhen edhe më të pasur nga pandemia dhe ju e dini, leku shkon tek leku. Arrestohet shqiptari, kaloi kufirin grek për të mbledhur bimën që kushton 50.000 euro 1 kilogram. Përplasje agresive mes ushtarëve kinezë dhe atyre indian vendosin protokoll për sqarim. Gazeta Shqip raporton më tej, denoncimi, Ministria e Brendshme bllokon dorëzimin e 3700 dosjeve të ish sigurimit të shtetit. Kryemadhi Sulmon Ramën është një zvarranik politik, betejat i ka fituar vetëm me koalicione. Kitara e rrallë e Kurt Cobainit do të shitet në ankant për $1 milion. Zjarr në një azil, digjen të gjallë 9 moshuar, shumë të tjerë me plagë të rënda, raportohet tek Shqip, tek faqja online. Kanabis për qëllime mjekësore, disa ekspertë thonë se shteti mund të fitojë miliarda dollar. Vijojmë me titull që ofron Gazeta Shqiptare tani. E frikshme, si një person i vetëm infektoi 533 të tjerë me Covid-19 në fabrikën ku punonte. Mediat, Prishtina rrezikon kthimin e karantinës se vazhdon mos respektimi i masave. Tronditet Skarpari, 37 vjeçari vret me thik të moshuarin. Do ndahesh edhe 1000 herë të tjera për të, deputeti Kujtim Gjuzi nxjerr foton e gruas që ka rëmbyer zemrën, shumë romantike. Ndoshta vaksina nuk shpiket kurrë, çfarë di Johnson më shumë se liderët e tjerë botror, me botror. Tani po fillon përsëri misteri me gruan që nisi zinxhirin e ri të infektimeve në Kinë, shtohet paniku çfarë ndodhi këto 2 javë. Rritet numri i viktimave në Itali.
në 24 orëshin e fundit 179 viktima, lajme kontradiktore në portale sa i takon situatës dhe numrit vdekjeve në Italinë fqinje. Krye prokurori Çela jep alarmin, është rritur kultivimi i kanabisit në 4 qarqe, nuk ka asnjë dokument nga policia për shkaqet. Dhe shoqata Strasburgu rivendosi në afat 25.000 vendimet e ATP-s. Ishin titujt që ofronte gazeta shqiptare, ne zhvendosemi tani bashkë tek Mapo. Lajmi i fundit është lajmi i parë tek Mapo, makina përfshihet nga flakët tek stadiumi Dinamo. Krimi horror në Poliçan, viktimës i kishin prerë fytin, damarët dhe coftuar zemrën. Riadhesimet, publikohet kalendari i fluturimeve, ja procedurat për ata që kanë interes. Misteri i reformës zgjedhore, ku ka ngecur? Ngre pyetjen e përditshme online Mapo. Albin Kurti del nesër nga vetë izolimi, zyrtari që kishte takuar del negativ nga Covid-19. Aplikimi online për kartat e identitetit dhe pasaportat, Rama sqaron procedurën. Covid-19 në Itali, 179 viktima në 24 orët e fundit. Drogë dhe 12 vrasje vdes në burg nga koronavirusi kapo jam meksikan. Covid-19 është rëja numri kryesor, shkruan mapo.al. Prodhimi shqiptar në krizë, Basha, bizneset po mbyllen, s'kan marr asnjë ndihmë nga qeveria. Vjojmë tani me temën, gazeta tema.net shkruan qasja e kujdesshme Donald Trumpin ndaj akuzave për përdhunim nga rivali Biden. Fotot pas 55 vjetësh martesë, koronavirusi ndan çiftin shqiptar që mishëroi ëndrrën amerikane. Shkenca e shqetësuar, Covid-19 po përshtatet tek njerëzit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ngren alarmin, Kina po kërkon të vjedhë të dhëna mbi vaksinën e koronavirusit. Vete e tretë njëjës është me në fund folja gjithmonë. Kompleksi i Partizanit, investimi që i ka kyçur gojën FSHF-s dhe jo vetëm. Video, flota e re e policisë së shtetit Rama sot i japin policisë një fuqi të re motorike dhe sidomos forcave speciale. 10 më të pushtetshmit e Partisë Socialiste, shkruan tema më tej, teksa ne kalojmë tani edhe tek koha jon. Nëse klikoni kohajon.com, lexoni Koço Kokdhima rikthehet tek Rama për krah projektin e qeverisë për legalizimin e kanabisit. Video editoriali Koha Jon shashi mjekësor loj për të bler zgjedhjet. Sondazhi, Partia Demokratike LSI-a fitojnë zgjedhjet me 62%, Partia Socialiste edhe me votat manipuluara kap vetëm 38%. Nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot. Vasili, mbyllja e njerëzve në orën 17:30, një idiotësi politike që ka zero ndikim mbi pandeminë. Në Ritan Ceka, teatri kombëtar nuk duhet prishet, por të restaurohet. Haradinaj, lobi i Ramës punoi për ndarjen e Kosovës. Ish-ministri Panariti, ulni taksat dhe tatimet për prodhimin ton bujqësor, paguan infermierët. Letra në KLG, Meta rrëzon argumentet e Dvoranit. Presidenti i FSHF-s Armando Duka shigjeton Ramën, faleminderit që nuk bashkëpunoi me FSHF-n. Europa mall për rikthim në normalitet. Shlajmi i fundit nga kohajon.com në këtë të martë. Do të pozicionojmë tani përballë faqes online të Panoramës, edhe lexojmë duhet plotësohen 3 komponent, shefja në ISHP, hapja përfundimtare deri më. Zbuloni kur duke klikuar në brendësi, vetëm për pajisjet mjekësore u paguan 1.9 milion euro më shumë, bardhi flet për tenderat sekret. Bjella e kanabisit ju duhet për të mbledhur para për zgjedhjet e ardhshme, lubonja, ekonomia kriminale, shqiptarët sklever të grekëve e italianëve. Përdhunoi vajzën e bashkëjetueses, abuzuesi me diplom jashtë Savit Burg u dënua pedofili italian, dëshmia kur mami dhe vllai nuk kishin në shtëpi, çfarë ndodhte? E zbuloni në brendësi, ndërkohë tek Panorama lexojmë gjithashtu çfarë ka ndryshuar deri tani. Nga 6 vjet më parë, kokdhima për kanabisin mjekësor, një nga arsyet pse ka ndryshuar qeveria qasjen. Nga alkooli tek mbajtja e frymës, këshillat shëndetësore për Covid-19 që janë të pavërteta ose më keq. Vara tjetër e shpërthimit, OBSH-ja flet për mundësinë e rikthimit të infeksioneve. Ja 3 shtetet që përmend.
Grabitje rreth 20.000 euro kush është titi i rrezikshëm shqiptar, pas cilit qëndron grupi kriminal mediat greke, jeton në Shqipëri. Çfarë tregon numri 4 i të infektuarve në 24 orët e fundit, mjeku Tritan Kalo e shpjegon ka edhe një apel. Të paktën 5 pacientë në Shkodër vdiqën nga Covid-19 dhe nuk u kalkuluan, nuk u llogaritën. Deklarata e fortë e ish-deputetit demokrat. Drejton të rrjetin e gjerë të drogës në Holland, kush është haxhiu që udhton me makina luksoze në Shqipëri. Analizë, Fatos Lubonja, pandemia dhe Shqipëria, si i thelloi Rama sjelljet e Bariut me Delen, karantinim maksimal dhe ndihma minimale. Mund të jenë edhe nga Covid-19, Bardh Spahia, Bashkia e Shkodrës bëri studim këtë vit janë rritur vdekjet. Më shumë vijon edhe me detaje tjera i gjeni duke klikuar te ky lajm. Riadësimet, kjo çështje ndalemi këtu pak, publikojnë oraret e fluturimeve nga 7 aeroporte të Europës nga data 14 deri në 20 maj. Tani po fillon përsëri misteri me gruan që nisi zinxhirin e ri të infektimeve në Kinë, shtohet paniku çfarë ndodhi këto 2 javë. Për të vijuar me video, vrau të afërmin e tij në skrapar dalin pamjet e arrestimit të 37 vjeçarit. Mos i hiqni masat kufizuese kaq shpejt, mësimi që nuk duhet anashkaluar nga gripi spanjoll. Garancia sovrane, qeveria bën disa ndryshime për kredit për bizneset. Kërkoi mbrojtje, por nuk ju ofrua merr kërcënime një gjyqtar i gjykatës kundër krimit e korrupsionit. Emrat, tërmeti tragjik i 26 nëntorit miratuhet lista e familjeve që marrin shtëpi. Kalojmë tani tek lapsi. Nëse shkruajmë lapsi.al, sot lexojmë foto historike 30 vite më parë, ndeshja që nisi shkatrimin e Jugosllavisë. Ballafaqimi me faktet, si është e vërtetë e zjarrit që dogji tendera sekret. Studimi në The Guardian, apo bëhet virusi më i rrezikshëm. Analizë Veliaj, maska e punëve të pistat Ramës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës reagojnë pas deklaratave nga Moska për dialogun Kosovë-Serbi. Mëtej, lajçak kundër shkëmbimit të territoreve mes Kosovës e Serbisë. Titi, grabitësi serial në Greqi që kërkohet në Shqipëri. Mjeku Tritan Kalo shpjegon shifrat e ulta dhe rrezikun që vjen nga hapja. Nis testimi i vaksinës gjermano-amerikane mund të jetë gati në tetor. Ndryshon VKM-ja për garancinë sovrane, përjashtojnë kreditorët e këqinj. Policia jep detaje, 77 vjeçari në Skarparu vra pas një sherrri për pronën. Kalendari i riadësimeve të tjera nga 14 deri në 20 maj, për ju që keni interes hidhni një sy. Koronavirusi në Itali, 179 jetë humbura gjatë 24 orëve të fundit. 100 fusha për revolucionin e futbollit dhe VAR duka bën premtimin e madh në asamble. E vërteta e imunitetit tufës nëse nuk do të kishte fare karantinë. Tek lapsi, virusi prapet edhe seksualisht gjurmë dhe tek sperma e pacientëve të shëruar. Vjoj me politikun tani. Ora e përbindshave midis 2 pasqyrave. Shlemi i parë. Armiq të Ramës, armiq të vetes, nga Alfred Lela. Si mbarojnë pandemit, shembuj nga historia e shpjeguar në brendësi, reforma zgjedhore, gjyknuri nëse ka vullnet konsensusi deri më 31 maj, hajdari. Kam besim për ndryshim sistemi, 3 kushtet e opozitës. I mësoni duke e lexuar këtë lajm. Të paktën 5 pacientë në Shkodër vdiqën nga koronavirusi dhe nuk u llogaritën, ish-deputeti hedh akuzën e fortë. A do të hapet vendi përfundimisht më 18 maj, përgjigjet Eugena Tomini. Policia me flotë të re automjetesh Rama e gjetëm në gjendje të mirë dhe qesharake. Paraqitja e Irina Shajk nga karantina do thot biznes. Dhe nëse vini re nuk ka as minifund as dekolte as gjë, kështu bëhet biznesi. Tek monitor tani qëndrojmë, është portali i fundit prej cilit do të shkëputim disa prej titujve. I pari është ky, komunikimet elektronike, kompani 287 milion euro të ardhura në 2019, operatorët celular me rënje. Fitimi i sistemit bankar bie me 72% në 3 mujorin e parë. Vëzhgimi i qendrat tregtare zbatojnë protokollet, por blerësit i neglizhojnë masat. Ndryshon vendimi për kredinë e garantuar të pagave, shteti do të paguajë interesat e huasi, do të marrin bizneset, përjashtojnë kreditorët e këqinj. Denaj nisën aktivitetin 11.000 biznese, rifilluan punën mbi 22.000 të punësuar. Ishte lajmi i fundit që shkëputëm nga monitor.al, portali i fundit.